E pra të nderuar miq, ja ku po takohemi sërish së bashku me mua Tiron Alilin për të komentuar ngjarjet që në fakt kanë ngritur një diskutim shumë të madh brenda në shtëpinë e Big Brotherit. Pas dhënkës të madhe që gjesti pati me Viserlon edhe me Olën, domethënë provokimet një pas njëshme nga të dy banorët, pasi që Ola ndoshta në një farë mënyrë dëshiron edhe ta shpëton Viserlon, ndërsa Viserlo shumë i revoltuar sepse ka frikë nga nominimi i natës së sonte që mund të rrezikojë me një fatalitet për të që mund të largohet nga shtëpia e Big Brotherit. Ola është pozicionuar në dhomën e gjumit dhe është shumë e lënduar edhe po qan apo po rri e mërzitur nga kjo situatë. Me njëherë në këtë debat është përfshirë edhe Gerta, teksa Gjesti dhe Rozana janë pozicionuar tek banaku i Lori Kafes në verandë. Gerta është duke batuar me Gjestin dhe duke i thënë që qëllimi jot është ti denigrosh të gjitha vajzat e shtëpisë. Ashtu siç denigrove imazhin e Eglit, ashtu siç denigrove fytyrën e Eglit, dëshiron të denigrosh edhe gocat në shtëpi duke i përdorur dhe duke i bërë ato që të ndjehen sa më keq të jetë e mundshme. Gjesti i thot Gertës që ti të ka vdekur loja dhe mundohesh që të jesh në qendër të vëmendjes, por kohë e ke sepse po të ik zari, ndërsa Rozana është duke e mbrojtur pafund Gjestin dhe duke i thënë Gertës që ti po përdor situatat e të tjerëve se nuk e ke situatën tënde. Debati është shumë i lartë, Laerti ka patur sot diskutime shumë të forta, debate shumë të forta. Edhe pse jemi le të themi në prag të prajmit të natës së sonte, banorët nuk përmbahen dot edhe nuk arrin dot të kuptojnë që kjo lojë është shumë interesante dhe nuk po japin qetësi vetes së tyre për të bërë gati për në prajm. Ola është shumë e lënduar nga Gjesti, ndjes shumë e tradhëtuar nga veprimet dhe mënyrat se si Gjesti e ka bërë atë vajzën të ndjet, por edhe në anën tjetër, domethënë është Gerta që po e përdorën të gjithë situatën për të nxjerrur sa më keq Gjestin dhe duke ja përdorur Eglit, ku sipas disa nga banorëve Gjesti e ka denigruar dhe e ka nxjerrur Eglin nga shtëpia, ai ka përdor ndjenjat e saj, ai ka përdor dashurinë e saj, domethënë mundohen që sa më shumë të ulin imazhin e Gjestit në shtëpi. Si e vlerësoni dhe si e gjykoni ju këtë debat që po ndodhe në shtëpi? Apo e bën Ola viktimën në këtë rast, apo bën Viserlo viktimën në këtë rast? Pse përfshihet Gerta në këtë debat? Apo qëndron fakti Rozanës që Gerta nuk ka debate të veta dhe përfshihet në debatet e të tjerëve? Do kisha dashur të marr mendimin tuaj.